Ministrja për Europën dhe Punët e Jashtme e Shqipërisë, Elisa Spiropali, ka sqaruar vendimin e SHBA-s për ndalimin e procesimit për vizat imigruese për 75 vende të botës, ku në listë është edhe Shqipëria e Kosova. Në një video mesazh në Facebook, ministrja Spiropali ka sqaruar se lëvizjet dhe udhëtimet e shqiptarëve nuk janë bllokuar dhe se kjo është një ndryshim në politikën e imigracionit të SHBA-s. Spiropali tha se nuk bëhet fjalë për një vendim që targeton Shqipërinë, por për një rishqyrtim lidhur me procesimin e vizave për qëllime imigrimi në SHBA për 75 vende, përfshirë 5 vende të Ballkanit Perëndimor. Mirëmëngjes nga një udhëtim i gjatë drejt Kievit me tren, ku do të jem në një vizitë zyrtare për të rikonfirmuar mbështetjen e Shqipërisë në krah të Ukrainës në kushtet e sulmeve masive që targetojnë infrastrukturën kritike dhe popullatën civile në mes të një dimri të egër. Kam ndjekur me vëmendje gjatë gjithë mbrëmjes së djeshme rebeshin e spekulimeve politike mbi çështjen e vizave drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ndërkohë që Shqipëria sot respektohet e çmohet kudo dhe është më aktive se kurrë, disa udhëhumbur në Tiranë kanë vënë kujën se SHBA-t sipas tyre kanë ngrirë e bllokuar vizat për shqiptarët. Fabula e tyre e çartun shkon aq larg sa deklarojnë se partnerët tanë historikë dhe strategjikë e kanë futur Shqipërinë në listën e zezë. E paimagjinueshme. Në fakt, të dyja këto janë fund e krye trillime politike. E vërteta është se vendimi i fundit i Shteteve të Bashkuara të Amerikës nuk ka bllokuar lëvizjen dhe udhëtimin e qytetarëve shqiptarë drejt SHBA-s, kurrsesi. Nuk janë bllokuar as vizat për qëllime turistike, studentët, biznesi, vizitat e familjarët apo eventet të lidhura me punën. Askush nuk ndalohet të udhëtojë dhe të vizitojë si turist, student, qytetar apo edhe zyrtar, por rregullat e qëndrimit në SHBA do të ndryshojnë në linjë me politikën e tyre të imigracionit. Pra nuk bëhet fjalë për një vendim që targeton Shqipërinë, po për një rishqyrtim lidhur me procesimin e vizave për qëllime imigrimi në SHBA për 75 vende, përfshirë 5 vende të Ballkanit Perëndimor. Departamenti Amerikan i Shtetit njoftoi se do të pezullohet përpunimi i vizave të imigracionit deri në rishikim zyrtar dhe ky vendim vjen si pjesë e masave të administratës amerikane për të kufizuar abuzimet me avantazhet që ofron sistemi amerikan i imigracionit. Pra shkurt dhe thjesht, vendimi nuk ka të bëjë asgjëkundi me fabrikime nga më të çuditshmet për non grata imagjinare mbi Shqipërinë dhe shqiptarët. Përtej gjithë kësaj tymnaje, një e vërtetë e madhe është e qartë si drita e diellit. Shqipëria ka qenë dhe mbetet aleati dhe partneri strategjik i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, vend mik me cilin na bashkon një rrugë e gjatë dhe e pandashme vlerash dhe qëllimesh. Ju përshëndes dhe ditë sa më të mbarë.